Sot, të nesër. Po i sekond, pa i sekond. Tani, ditë, sot unë shoferi mirë. Nesër, për të njërë se s'na duhet kjo mua jo, lëviz nga veni, lëviz nga veni. Nesër ndodhi gjë. Po. E, apo do marrë gjobët, i do marrësh ashtu, le ça ishe dje. Zotri, kjo nuk të bën ty shofer të keq. Ty të penalizosh për atë që po bën. Po flasim për ditën, për ditën. Që sot futboll. Ti makinës i jep? Sigurisht. Ça jep? Ça me me një sekond Pavli, një sekond se futboll do të diskutojmë. Ça shpejtësie i jep rrugës? Varet nga momenti dhe varet nga rrugë kalimi. Si je si shofere? Si je? Përgjithsisht si shofer jam pak crazy, nuk është se jam shofere që Si crazy? Në çdo muaj marr 200.000 lekë gjoba. Jo me ja. Po, e ke, e ke të publikuara. Për ça i merr? Parkim në vend të keq, se jam me hallakatë, nxito vrap te vrap andej. A, mo gjithashtu jemi. Me parking, me. Jo, e po dhe e keqe unë nuk jam. Më është dashur shpesh herë, Po, vetëm i jep makinës apo ke dhe pasagjer kur ashtu? Pasagjer, patjetër kam dhe pasagjer shpesh herë, që janë gjithkohën me këmbën ndalon, ndalon. Jo, ashtu e kam dhe unë, po kur kam, unë kur i jap gjithmonë makinës, jam me njerëz, unë kam frikë. Se që kam, do më të kam i ndjenjë, për shumë vetëm i jap, ja lëshoj, e ke parasysh, heci. E ke. Është përgjegjësia ndoshta pak që merr për Kur jam me vetëm, duket sikur po hum penalltin. Duket sikur jam atje dhe edhe kam tjetër, po disa raste. Edhe ti do kishe gjujt penalltin më mirë se ai Guimaraes. Po si është e gjuja tani penalltin. Shikoj edhe pozicioni topit si rri gati për. Shiko, ja, ja, ja. Ja, profesor, se ti je kështu. Tani e çoj dot kështu tek Si për Varet ku? Ku? Varet objektivi, njeriu do të ketë një objektiv. Ku do të kishe një port. Unë në qoftë se të dukem si port mund të i vazhdosh për. Jo, si port, jo, si port. Ti më dukesh si blerë mua, jo si port, jo. Jo, të lutem, nuk ashtu dot. Vetëm po ti si e ke me topin? Si e ke marrëdhënien? Unë Di ta mbash për shembull kështu? Topa kështu me dorë po, volejboll, basketboll, me top, me këmbë. Jo. Do s'kemi rrjet këtu, të bëjmë tani. Po kështu kampione, mban dot kështu jo. xhonglime? Vajza ime në qoftë se do ishte këtu po. Jemi pasi mirë, tregoj po, vlerat tjerë, tregoj herë. Pasimi i bie kështu. Hajde një herë me pasa. Opa. Kështu më ka mësuar. Edhe një herë me të majtë. Edhe pse muskujt tregojnë gjë tjetër. Oh, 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 ti bëre, ja, me, ja, që e ke më mirë se mua, bile. Super që e ke, vale. E gjujti me të brendshme, me të jashtme, me të rinj, me të gjitha të gjujti. E, të gjitha, amator, amator, e boj dhe atë, more, e boj dhe atë. Amator, se bëre ti kështu. Ja, jo, një minutë, jo, se bëre ashtu, ja, Amator. Shiko, tani do e bësh këtu, do e bish me këtë këtu, po. këtu që të shkoj te ty, ja. Pa, erdhi. Bëje ti tani? Këtu, këtu. Jo, jo, të ta kapësh me i këmbë tani, bëje mirë tani, ma shiko veprimin. Po. Ti kape takën, o. Kape, ndaloj aty. Ja, do ta mirëkuptojmë, do ta mirëkuptojmë. Jo, jo, jam edhe i heq takat. I që më, si duash. Vazhdo. E që. Po. Tani, si ta shpjegoj unë tani? Ha po ma shpjego. Po profesor Pavli është për këto, për t'i mësuar tani profesori di tani. Ku di unë tani profesori? Si bëhet ajo? Po e boshe shumë mirë, mos. Ne te ty kemi po, shpresat, po, profesor, jo, pretendojmë që të nxirrni breza të rinj, pretendojmë që të na flisni nga pozicioni i ulët. Hajde në fushë, profesor. Është super fare. Lutem, apo kam gabim. Unë gjithë kjo zonjë që këpucët me taka. Je super fare. Jo, ja Ne po presim, profesor. Ja dil aty, ja s'ka gjë, s'ka gjë. Ja njësh fare. Do me thënë, vetëm paso edhe rregull. Okej, unë do bëj më të mirën e mundshme kështu, thash edhe po e lëmë. Okej. I ke bërë ke performuar vetëm ajo Jessica që pëlqej unë te ty, dëshira. Për futboll. Kam qef. Jo vetëm për futboll. Po pate me qef e mëson. Unë stop asnjë gjë, e guxoj gjithmonë dhe në qoftë se di që humbas, nuk Xhevo, edhe në qoftë se dukem shpifur, ë. Jo, jo, jo. E me ty e ka mirë dhe. Shiko, e, profesori ka qenë portieri i ekipit kombëtar. Me që ka mbrojtur, ka kënduar himnin portieri kombëtar që 18 vjeç, ka qenë school boy. E ke parasysh ti jesh 18 vjeç me kombëtaren, çfarë talenti duhet të jesh? Profesori ka ngel njësoj. Ka dhe posturën e të qëndruar dhe kam përshtypjen. Profesori ka ngel njësoj Sulçe. Pse e dallon, ë? Uf, duket. Respekte. Ecim, ecim, ecim. Sara, je shumë quiet sot, nuk e di çka ke. Po një përfaqësi bukurie duhet të jetë kam Po duhet Sara tani, nuk e di. E, mirë, e, vazhdojmë shikojmë dhe në një lajm që ka ndodhur. Brazil nuk ka fituar kurrë një ndeshje përballë Norvegjisë.